Një gjykatë në Moskë ka caktuar dënimi me 3.5 vite burg për liderin e opozitës ruse Aleksej Navalni për shkak të shkeljes së periudhës së provës në një dënim të mëparshëm. Navalni e shkeli këtë vendim gjatë periudhës së rekuperimit në Gjermani nga një helmim me agjent nervor. Ai e quan këtë akuzë të fabrikuar dhe është shprehur përpara gjykatës që po kërkohet që të burgoset një person në mënyrë që të friksojnë miliona të tjerë.